Falim dhe. E tani, prita, prita, pak ma shumë duke tërkitje se kaq. Edhe ma shumë kam prit. Edhe ma shumë. Edhe zdo. Njerës të dashur, vlezër e motra, të durë tërkitje, nuk shkojnë për askom tjetër, vetëm për motrën Adelina. Unë s'kisha pas mundësi me kanë nësonë dhe këtu. Për ju, publikim rëgullushëm. Po si këtë rarë me në motrë Adelinës me mëftua. Edhe kam pranua, ftesën me të nësit matë marë. Edhe kam marë.